Le t'ju prezantojmë në PowerPoint një pamje të tillë, ku ke vendosur një sfond, pra një foto të Albert Einstein, dhe ke vendosur disa thënie të tij. Foton po e shkarkojmë nga Pixabay, pra kam bërë download dhe më pas e kam shkarkuar. Këtu thjesht jam në PowerPoint dhe jam në slide, një nga slide-et. Kam bërë zoom in, zoom out, pra kam minimizuar pjesën e slide-it. Dhe nga menuja insert, në pjesën picture, po importoj foton. Po selektoj foton që e kam lënë në download, ndërkohë këtë foto mund të bëj dhe crop. Mund të bëj crop në formë perspektive që po marr një formë që është 16:9. Mund ta përshtas atë, pra cilën pjesë të sipërfaqes të marr, dhe mund të jap enter ose mund të klikoj jashtë saj. Po e hap foton, sa është madhësia e slide-it. Tani po shkoj në menun insert dhe po marr një shapes. Po marr një dërtkëndësh. Po bëj hapjen e shapesit. Po bëj një pamje të tillë. Dhe sipër saj po vendos disa tekste. Pra insert dhe po marr text box. Mund të vendos edhe në të majtë, dhe në pas mund t'i bëj me të reqe me drag. Po vendos disa thënie të ti, pra të Albertit. Po shkruaj, po e formatoj atë, po ndryshoj, e bëj pak më të theksuar, dhe madhësinë e shkrimit po vendos 100 piksel. Po rregulloj për masat e saj, dhe tani nga tastiera CTRL dhe D mund të bëj duplikantën e saj, ose mund ta bëj dhe copy paste. CTRL C, CTRL V. Por më mire kam me CTRL dhe D që bëj duplikantën. Pasi bëj ndryshimet e teksteve, do më duhet që këto tekste t'i zhvendos. Pra po i zhvendos, pra në sipër shapesit. Po mund të vendos dhe në të djathtë, pra i çoj direkt në të djathtë. Nëse bëj një gabim, bëni CTRL dhe Z për të kthyer veprimin pas. Po e çoj në të djathtë, të njëjtën gjë mund të bëj edhe me tekstin tjetër. Mund ta çoj atë direkt në të djathtë, po të dua. Dhe mundem të zvogëloj dhe për masën e saj, pra për masën e këtij konturit. Le të marr tani një tekst tjetër dhe të vendosim disa thënie të tij. Po ta shikoni, është më komode të punosh jashtë slide-it dhe mundesh ti marrësh me tërheqje dhe ti vendosësh në zonën e saj. Po vendosim edhe një thënie tjetër. Po e zhvendos. Momentin që është vendos, mund ta formatoj, pra po rris madhësinë e shkrimit. Mund të marr mund ta bëj edhe bold, pra ta theksoj të bëja, dhe mund të bëj pak hapjen e saj. Tani le të bëj duplikantën e saj, pra CTRL dhe D, dhe po e çoj në një vend, pra në një zonë. Pra me CTRL dhe D bëj duplikant. Tani pasi bëj edhe editimin e tekstit, po bëj këtë lloj selektimi. Në fillim fare do selektoj pjesën e sipërfaqes, pra pjesën e dritëkënqit. Më pas duke mbajtur CTRL shtypur, bëj add selection, pra i selektoj të gjithë objektet. Shkoj në shapes format, në pjesën merge shapes, dhe marr çekoj të fundit. Po ta shikoni të tillë pamje, do të thotë që brenda tekstit mund të vendoset pjesa e imazhit. Mund të ndryshoj edhe pjesën e fushës, mund ta marr shapes filling për marr të zezë, dhe nëse nuk dua pjesë outline, i them no outline. Mund të bëj një preview dhe duket kjo pamje, por nëse ti dëshiron ta zhvendosësh, mund ta zhvendosësh, për shembull, mund ta vendos në të djathtë, mund të zvogëloj edhe pjesën e dritëkënqit,
Pra mund e keni vetë në dorë. Shikoni, pra kjo është pjesa e previews, por mund ta vendosni edhe në qendër të saj. Pra për të dalë nga previewat, dilet me ESC. Pra mund ta vendosni diku